fshati Pëllush është fshati komunës së Drenasit. Ky fshat i rrethuar me disa lagje të ndara njihet ndryshe dhe si fshati heroit Shaban Pëllusha. Fshati Pëllush përbohet nga lagja Kastrati, lagja Istogu, Veliqi dhe dhe të rëzatë që kanë dalë pak ma vën. Lagja Kastrati është ku edhe ka linë Shaban Pëllusha, heroj këmëtar. Një pjesë e modhe kanë dalë jashtë. Po është fshatë mesatar, jo qa që i malë, po afër 250 shmi, dhe një pas. Shaban Pëllusha ndryshe kishte mbiemrin Kastrati, një ashtu si kurse dhe një piti Gjevati, mirë për përshkak të fshatit a i mori mbiemrin Pëllusha. Shaban Pëllusha qysh në moshë ndrylore, u konë këtë është e gjithë mojë, u konë në mbrojtje në vendazve të populatës, o ka qeni burgosur, në kohë para të rëbërisë parë, të tani në 25 ka ra dëshmuar në Tërstenik, të luftu me, se i kanë thonë për themë shumë, nëse ato i dhinë, ma gjënë, edhe njerëzit ju në prejnë në skënerajë. Ajo kohë që ka qenë, kështu që u këtë yje s'ka pas me shku për, s'ka do për sërem me shku, po u në arën në kodë i jeve dhe ka fillu lukëta të një, deri unë në ramin me nëste një shkurt, 1925, është ra e rëkisht në Tërstenik. Si një piti, Gjevati mban mend disa nga rëfimet e kullës. Po e ka kanë dhu, se këtu kanë një në ardhë pe gjitha anët Kosovës në kullë, se kulla ka qenë tre kache, në atje, ku veç ka fillu edhe s'ka përfundu hala këtë gjë, veç ka në gritë një muri i punu sështë më të e për në ta, ku jënë që e po e pengënë, nuk më mujmë i ditë. Kush është pengjesa me amatës, nuk më mujmë i ditë. Në një kullë tre kotëshe të tilë, si kjo propanish, jenë pajtuar shumë gjoqe. Këto gjoqe jenë pajtuar pikrisht nga Shaban Pëllusha. Ndërso, kjo objekt, i cili tashmë është drejt përfundimit, në qoftë se institucionet tona do t'jenë të gashme të ndihmojnë në realizimin e këti projekti, kjo kullë do të vazhdoj të mbetet histori e Shaban Pëllushës. Ky fshat gjithmonë shërbeu edhe për pajtime të ndërvllazërore. Kur ka fillu islihati për më bëhe mbares, mas pari më morë veshë në mes veti, i kanë gjithë në vend dhe kanë dhonë ku me shku me fillu mas pari edhe në ardhë të Shaban Pëllusha. Para 25-tës. Dhe Shaban Pëllusha? Masë pari më pajtu, kjo familje dhe me prije ta një sliatit Shaban Pëllusha ka prije. Me bajraktarin Laushës dhe me shumë tjerë. Ndryshe shkolla e fshatit në banë po të njëjtin emër.